Qeveria greke ka bërë një tjetër hap të sigurt sa i përket marrjes së kostit të radhës, pasi gjatë bisedimeve të së shtunës sipas mediave greke, thuhet se është rënë dakord me udhëtesin ndërkombëtar, kjo në këmbim të reformës në sektorin publik. Marrëveshja duket se është arritur pas bisedimeve të trojkës me ministrin e reformës administrative, Kyriakos Mitsotakis, për kompletimin e një skeme të lëvizjes shumërisë së punës që përfshin 12.500 nën punën civil. Sipas marrëveshjes, deri në fund të vitit pritet të pushohen 5.000 mësues dhe 3.500 punonjës të policisë bashkiake. Më pas do të pezullohen 2.500 punonjës të Ministrisë së Arsimit dhe 1.500 punonjës të qeverisë qendrore. Reforma në administratën publike është një nga kushtet kryesore që janë vënë Greqisë në këmbim të lëvrimit të kësteve të ndihmës financiare. Ajo është e mbyllur, nuk do të ketë asnjë mbledhje më shumë në lidhje me sektorin publik. Ajo që ka mbetur është Eurogrupi të jap miratim në vet, tha ministri i reformës administrative Kyriakos Mitsotakis pas bisedimeve. Tani qeveria greke shpreson që të anë ministrat e financave të eurozonës të vendosin përdhënien e kësit të kredisë.